Përshëndetje, sot kompania R Metal Detectors dhe unë Anastasia do ju prezantojmë kompania Gare pjatat e floririt Gold Pancake. Kjo është ambalazhi që vjen direkt nga Amerika, i cili përmban 3 pjata të shishën e ambalazhit, 2 shishe për provën e floririt dhe një tri sinjalizuese. Gjithashtu, dhe një manual përdorimi në gjuhën shqipe ose anglisht. Kjo është pjata e cila mund të mbajë dru ose guru që nuk na nevojite. Kurse kjo pjata me e madhe përmban logon e kompanisë Garrett që është original dhe në këtë pjesën këtu bëhet ndalesa e floririt. Tani do ju flas pak fjalë për floririt. Floriri ka peshë 19.5 dhe është metali më i rëndë që ekziston në tokë. Floriri në Shqipëri, siç mund të shikoni dhe vetë, mund të ngjitet nëpër këtë gurë dhe është shumë thellë. Këtë ambalazhin mund ta porosisni nga faqja jonë e internetit www.armetaldetectors.com ose mund të vizitoni dyqanin tonë në Korçë, Lagja 10, rruga Deli Samsuri për ta marrë direkt. Mund të na viziton në Facebook, Instagram ose YouTube. Kënaqësia jonë është t'ju shërbejmë dhe t'ju informojmë për të gjitha pajisjet tona.